Vjedhje materialeve të hekurit dhe shitja e tyre për skrap nuk një më kufinj. Në qytetin e Fierit tashmë vjet re se ka nisur një grabitje masive e linjës e hekurudhës Fier Vlor, duke hequr element përbërës të tyre. Drejtori i hekurudhës në Fierit, Mustafa Gashi, bën me dije se gjatë ditëve të fundit janë vjedhur pllakat lidhëse të hekurudhës, pranë qafës së Koshovicës, duke rrezikuar që dalja e trenit nga Shina të jetë më prezente se kur. Njerëz komplet papërgjeshëm në akte kriminale na vjedhin në linjën kryesore. Dhe kjo na rrezikon qarkullimin e trenit. Konkretisht tashti neve na kanë vjedhur brenda në tunelin e qafës Kosovicës pllakat lidhse të shinave të trenit. Ndërkohë punëtorët janë duke punuar dhe për disa minuta do të rivihet në punë. Por duhet të ndërgjegjësohen të gjithë që nuk ka shaka me cilësinë dhe me garancinë teknike të linjës hekurudhore. Ne kërkojmë ndërgjegjësimin e komunitetit, kërkojmë të gjithë ndihmën e organeve specializuara dhe kompetente që të vënë para përgjegjësisë dhe të kapin këta njerëz që po na dëmtojnë sistematikisht dhe në mënyrën më vulgare dhe të rrezikshme. Fenomeni i grabitjes së elementeve të hekurudhës ka nisur disa muaj më parë, ku persona të papërgjegjshëm për të siguruar disa të ardhura po bëhen pjesë e shkatërimit të një pasurie kombëtare, madje pa menduar se mund të bëhen edhe autor të aksidenteve që mund të ndodhin duke e rrezikuar seriozisht jetën e atyre personave që udhtojnë me këtë mjet transporti. Ndërkohë nga ana e policisë së Fierit ka nisur hetimi për gjetjen dhe vendosjen para përgjegjësisë të autorëve.